A bëhet nostalgjik Bujar Qamili? Unë do të ndalesha pak tek disa spektakle që në fakt është një këngë shumë shumë e pëlqyer, ne përmendëm shumë këngë, po unë jam ka ajo kënga A Pranvera Pranvera, ka qenë viti 95, 12 në Hollywood. Sapo doli kënga, ndoshta ti këndoje shkodrane, po kjo këngë të dha një hof të madh. Pranvera ka qenë këngë këngët më të arritshme të miat në të gjitha këto këngë, si dhe. Po, patjetër. Se edhe mi dhe flak mallit tim ka dalë shumë vonë. Po, patjetër. Mos u largo, mos u largo që janë hitet e mia, ka dalë shumë vonë. Taksirat që më ka zënë mu shumë vonë. E shumë e shumë këngë tjera sa kam unë aty. Por e kjo A Pranvera. A Pranvera ka qenë një nga këngë që unë s'kam guxu me dalë ndoshta as prej dasmet, as prej koncertit, pa e kënu. A kanë këtë e pamujtur. Po kur e kam ekzekutu publikisht të 12 në Hollywood, aty më e kam marrë namin. A këngë është kënduar më përpara? A kënu e kënoshur më përpara. Në për aktivitete. Aktivitete, po, gjata. Publikisht. A ne, dhe. Majnë men, një dialog mes mejet Vera Grabovskës edhe se memorin e kam shumë fort, Suzana Gashi. Qoj kangën unë, A Pranvera, po e kisha këtu unë këtë kangë, njerëzit e dishin. Shkon një këngëtar tjetër, se di për ka ishte Elbasana, se më duket ka kënë, edhe që nevojë këtë kangën i thënë A Pranvera. Edhe vjen Suzi, vjen me të dyja kangë dorë, dhe unë isha të me Verën. Edhe thot Verë, i thot Vera, more kangën e Bujarit? Po më i thot Verë, thot, e mu kangën e Bujarit, thot, unë e mora. Po e ka pru, thot, edhe një tjetër. Po më thot ti, thot, nuk e thot një fjesë zori, thot, që më përmend, thot, më thot, si flitë Vera? Fjesë zori që më përmendi mu, thot, e ka ardhur i tjetër. I që ma ish, ma qitë jashtë fare, qitë jashtë, thot, me vendim unë diskutim Bujarin, thot, Bujarin, unë Pranverën, Bujarin. E pa takmu aty, pa të bin salla, po, doli burë.